paralizis că nu vrea, nu știu, de tăi în zonă de tine, nu ca rejtăți. Do tjetë një se rola për ta mundu la që? Po, normalisht atje ishte një fushë e vështirë. Nuk është se bëm ndeshje të keqe, bëm ndeshje të mirë, kishim edhe rastet tona atje. Pavarësisht edhe ai gol në fund ishte çështje fati, them unë. Por këtu është ndryshe, normalisht sepse edhe fusha jonë të lejon të bësh futboll më të hap, sepse është edhe në përmasa ndoshta pak më të mëdha, edhe kam besim shumë nëse që do marrim një rezultat pozitiv. Do të mungoj krymi dhe ndoshta detyrat e tij do të jetë në akoma ju. Është vërtet, krymi është një mungesë e rëndësishme, sepse u mësuam shumë ndeshje bashkë me krymin edhe Markun Treshi me fush. Por prapë unë them që kemi grup, lojtar është mirë, edhe kush do zëvendësoj në atë pozicion, s'do jetë problem. Thjesht duhet që të ndihmojmë njëri tjetrin, edhe të marrim një rezultat pozitiv. Laçi vjen me shumë besim për të fituar në shkollë. Një besim ose vëllëznie për të fituar? Po normalisht, sepse ne jemi edhe vendi i parë, edhe do të hyjmë patjetër për fitore. Laçi normalisht mbas dy rezultateve pozitive ka besim, ka moral, do vi për fitore. Por ne prapë jemi vend parë, kështu që nuk është se ja kemi frikën, thjesht do luajmë futboll, ashtu siç kemi bërë këto ndeshjet më përpara. Edhe kam shumë besim që do marrim rezultat pozitiv. Do të ishte mund të jetë ndeshje përcaktuese për recurin drejt fitut. Përcaktuese, nuk mund të them përcaktuese sepse ka shumë ndeshje. Kupton? Por që mund të them që jemi në moment komod, sepse jemi plus 9. S'do ta marrë me presion, sepse mund të them që atyre ju duhet fitoria sezon, sepse në qofë se duhen që të na kapin ose të ngushtojnë, diferencën duhet na rafin këtë neshe, këshu që unë them që ne jemi në më komod në këtë rast. Dilema për tarë në duaj për para pakosh, por të shme një shumruar një të të rëndësishëm. Një mund të gjozinë? Po normalisht, jam i lumëtur. Kur erdhëm fillim, gjdo letar ka nevojë për kohën e vetë, edhe besoj që u përshtata me kalimin e kohës, edhe jam i lumtur që po gëzoj këtë formë.